Ulqini mirëpritim brëm panajirin e 22 të librit ku pjeset i janë 40 shtëpi botuese nga trevat shqiptare dhe disa prej shteteve të rajonit. Dhjetra pushuese ndaluan në disa nga stendat e panajirit. Organizatoria Irina Toçi tregon rreth detajeve të këtij edicioni si dhe rëndësinë që ka ai. Panajir ka krijuar prej disa vitesh tani më edhe një traditë shumë të mirë të dhënjes së çmimeve, duke vlerësuar prozatorin më të mirë, studiuesin më të mirë, librin më të mirë për fëmijë të vitit, por edhe romanin më të mirë të vitit, gjithmonë për ata autor dhe ata botues që marrin pjesë në panajirin. Në ceremoninë e çeljes morën pjesë edhe ministri i të drejtave të njeriut dhe pakicave Fatmir Xheka, si dhe kryetari i komunës Ulqinit Omer Bajraktari. Ky panajir, i cili tashti 22 vite me radhë do të ketë edhe një jetë më të gjatë, pikërisht edhe për këtë, edhe ministria dhe qeveria janë prezent si bashkëpunëtor për të përkrahur panajirin e librit, i cili promovon edhe vlerat e pakicës. Kultura dhe ulqini është një simbioz shumë e rëndësishme, së të mos për ne cilët jemi si popull pakisë shqiptar në problemat të zi dhe kjo në mban me një frym të rëndësishme për zhvillimin tonë, zhvillimin e kulturës tonë dhe jam masin rëndësishme se kjo dhe të vazhdoj edhe viteve të ashme. Nata e pare panajirit të 22 të librit në ulqin tërhoj që vëmëndjen e shumë lexuesve, ndërsa i do të vijoj deri më 21 gusht.